Të kalosh ka shkallët e postës të cilët gjendën këtu në lagjën Dardania, është sfidë si në verë, po ashtu edhe në dimër, pasi që ato janë shumë të dëmtuara. U ndërtua në vitin 1982 dhe që nga atëherë asnjëra nga qeverisjet komunale të Prishtinës nuk ka investuar në to. Madje, as kjo fundit që i kishte thënë televizionit se shkallët do të rregullohen gjatë verës që shkoi. E më së shumti, problem po e kanë qytetarët sidomos kur ka të reshurat të borës, situata vështirësohet nga akulli e bora që mbulojnë këtë pjesë. Kur po është ngritë për ne veplesh vës zi o mazi. Gjithka, krejt që atje, që kohë. So po është zërë me kaluk një na pori? Po që shësht, në plesht mujna dhe murdu. Dhe që gjithë të kena qilu pak fizikisht mire, se për ndryshe, këto mund është me thuj komën e kryte, më bojnë invalid për jetë. Këtë gjithëra që 2-3 dekada për lukta është shtu. Është rëzikë më spojnë për komisarë, si të mas në këtë kohë dimnit. E dirisa qeverisja ka luar komunale, i kishtë lënë shkallët jashtë projektit për regullimin e platos, aktualja po prëntonë që në pranverë këtë lash do të zgjidhët. Me fillimin e sezonit pranveror, me përmirësim të kushteve atmosferike, do të shikohet të gjendet mundësia intervenimit në këto shkallë me kontrata valide të komunës, duke pasur në konsiderat pronën në të cilën gjendën këto shkallë. Fituesi këtij projekti, Regja SHPK i tha misionit ju flet Prishtina se janë të gatshëm të rregullojnë këto sapo të përfundojnë diskutimet me komunën e Prishtinës.